Një epokë e cila nuk synon të ndërtoj më burgje. Kemi ndërtuar mjaft burgje. Shqipëria nuk mund të jetë vend burgjesh, por është një vend integrimi. Të burgosurit për vepra të lehta penale dhe të parrezikshme do të bëhen pjesë e punëve në shërbim të komuniteteve lokale në ato bashki që kanë në territorin e tyre burgjet. Kjo nisëm është bërë publike nga ministri i drejtësisë Ylli Manjani në aktivitetin e binjakëzimit të burgjeve shqiptare me ato angleze ku ai bëri prezent një kërkesë të kreut të bashkisë Fier, Armando Subashi. Që të paktën për disa kategoritë të dënuarve që gjenden në burgun e Fierit, të mund të angazhohen në punë publike. Dhe kjo është një gjë e mirë, edhe për vetë dënuarit, sepse zën kohën, por edhe për integrimin e tyre në shoqëri, por edhe për ndihmuar bashkin apo komunitetin e Fierit. Me atë të binjakëzimit me sistemin anglez të burgjeve, synohet që të burgosurit shqiptar të kalojnë pjesën më të madhe të vuajtjes së dënimit në jetë aktive si punë publike, shërbim prove dhe edukim. Kjo si pas kreu të burgjeve, Artur Zoto, do ndikon të ndjeshëm që në përmjet shërbimit të provës të ulej mbi populimi krijuar në institucionet e vuajtjes së dënimit në vend si dhe të ulej kosto në bugjetin e shtetit.